Paraprakisht, kancelari gjerman ka biseduar në telefon me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Është ky i fundit i cili ka njoftuar se shefit të qeverisë gjermane i ka nënvizuar shpresën se Gjermania do ta mbështesë kandidaturën e Kosovës për antarësim Këshillin e Evropës në përputhje me rekomandimet e Asamblesë Parlamentare. Kurti njoftoi në rrjetin X se i ka rikonfirmuar kancelarit Scholz angazhimin për zbatimin e plot të marrëveshjes bazë.